يسوعنا المدثر، الله الأرتو أرثوت، كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. Më përpara në këtë sure Allahu i Lartësuar ka përmendur se kafirat e mohuan Kur'anin, duke thënë se ajo është një magji e transmetuar dhe se ai është një sajes njerëzore. Nuk e pranonin pra që Kur'ani është fjala e Allahut i Lartësuar. Këtu thotë kurrë. Nuk është ashtu siç përmendin ata të cilët mohojnë Kur'anin. Betohem për hënën. Allahu lartësuar betohet për hënën, wal qamar. Dhe për natën kur ikën, kur zhduket. Pragimin kur vjen. Pragimin kur shkëlqen, was subhi idha asfar, pragimin kur shfaqet dhe kur del. Was subhi idha asfar, innaha la ihda al-kubar, me të vërtet zjarri i xhehenemit është një nga gjërat e mëdha. Zjarri i xhehenemit është një nga krijesat, gjërat e mëdha të Allahut të lartësuar, me cilat paralajmëron njerëzit, nedhira lil bashar, si paralajmërim dhe friksim për njerëzit. Allahu i lartësuar ka krijuar zjarrin e xhehenemit dhe e përmend atë si friksim për njerëzit, si paralajmërim që t'i ruhen atij. Limen sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar. Për çdo që dëshiron të pranoj të vërtetën, të pranoj udhëzimin për jush, ose ta refuzoj atë. Allahu subhanahu wa ta'ala i ka paralajmëruar njerëzit nga zjarri i xhehenemit. Kush dëshiron, e pranon të vërtetën dhe shpëton nga zjarri i xhehenemit. E kush nuk e pranon të vërtetën, kush e refuzon atë, a i shkon zjarë në xhehenemit. Allahu subhanahu wa ta'ala në ruhet prej ti. Kështu pra, Allahu subhanahu wa ta'ala është betuar për hanën, për natën kur zhduket, për agimin kur shfaqet. Për theksuar faktin që zjarri i xhehenemit është një nga gjërat e mëdha. Është paralajmërim për njerëzit. Kush dëshiron e pranon të vërtetën udhëzohet. Kush nuk dëshiron e refuzon atë. Elus Allahu na bëj për atyre që ndikohen kur përmenden ajetet e Allahut. Na bëj për atyre që marrim mësim dhe i ruhen xhehenemit, i ruhen zjarrit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.